fakt kjo pyetje që Bojken i thot thriller, po zhvillohet realisht si thriller dhe në Prishtinë, ha? Do me thënë, po të shohësh gjithë teorit konspirative që ekzistojnë sot Prishtinë, janë në qoftë se Albini nuk i bindet Grenellit, do të rriqet ushtria, do ndërpritet ndima, do ndodhi një katastrofë. Unë nuk vë do të bastë presor, se po të na thoshin një vit për para që Trumpi do i linte në mes katë rrugve kurdët që luftuan në emër të koalicionit perëndimor në Siri, njerëzit nuk do t'a besonin. Pra, në kohën e politikës ku vendimet meren me Twitter, gjithçka mund të ndodhë. Por, ky rrezik i madh që po përshkruhet në Prishtinë, ka një qëllim që të intimidoj qytetarin e thjesht për të paraqitur Albin Kurtin si një rrezik për politikat e nesërme të Kosovës. Tani unë jam përpjekur të ngrej pyetjen nga e kundërta. Do shkohet detyrimisht drejt një dialogu, nuk e di drejt një marveshje apo jo. Çfarë intereson më mirë qytetarit kosovar sot? Të ketë përfaqësues të vetin dialog, një njeri që kërcënohet nga gjykata speciale dhe në emër të kompromisit me fatin e vet personal luaj me fatin e Kosovës, apo një njeri që nuk e ka këtë shpatë Demokleu mbi kokë? Çfarë intereson nga ana tjetër? Serbis po të doni, Grenellit po të doni, Borellit po të doni, të ketë në dialog për fajsues të Kosovës një njerit shantazhushëm, apo njerit pa shantazhushëm? Pra duke ngritur këto pyetje, ne themi, kush është më rrezik? Albini që edhe me mënyrën si po menaxhon heqjen e taksës, po tregon që është një politikan i pa shantazhushëm dhe bën politikat e veta sovrane, apo një njëri tjetër që e ka demonstruar me raste që mund të bëj koncesione për fatin e vet personal. Dhe prandaj them, rreziku që po mvishet që Albini mund të na prishi me Amerikën, është vetëm fsheja një rreziku më të madh për të lënë dialogun duar të tjera. Dhe prandaj, ai që duket si rrezik, për mua duhet jetë më tepër të shihet si qetësi për qytetarët kosovarë.